Në periudhin e sistemit komunist, ishuzina e përpunimit të naftës në qytetin e Cerikut kishte edhe një objekt të saj i cili quhet Llogu i Butimit. Në këtë objekt mbaheshin rezerva dhe një sasi nafte për të përballuar situatën në rast nevoje. Me ndryshimin e sistemit, ky objekt i kaloi një firme private në patos. Detyra e këtij të fundit ishte jo vetëm ruajtja, por edhe mirëmbajtja e puseve grumbullimit të naftës dhe objekteve të tjera. Sot, ky objekt nuk ekziston. Ai është shkatëruar plotësisht. I gjithë territori është i mbushur me shkurë dhe objektet e kaluara janë të shkatëruara. Banorët e ardhur vitet e fundit në këtë territor, jashtë kamrës, shprehin se jetojnë çdo ditë në erën e rëndë që lëshon nafta e mbetur prej vitesh. Ata sot janë të izoluar, pasi për shkak të erës së rëndë nuk hapin dot dyert e dritaret. Kini probleme në rënd të këtyre? Po, po, fryn era, vine thër era brenda në shpi. Vje E keni kërkuar ju? era. E kemi kërkuar, po së është bërgjë. Kanë ardhë shumë, po s'ka mbaruar njëri punë. Është qetësim për ju si banor? Po. Ende nuk dihet se çfarë do të bëhet me këto objekte, pasi edhe Alpetrol, kompania që e ka nën kujdes, ka vite që nuk ekziston dhe ata që e vuajnë më shumë janë banorët të cilët jetojnë pranë këtyre uzinave.